Man City, Arsenal, 4-1. Ej, katër një kam fukur. Babo. Qfar komendë dhe një herë këtë mu? Kënë kell pa tekst për herë të parë. Jo, gjithmonë kënë pa tekst për si. Okay, big fan. Man City, Arsenal, 4-1. Ej, katër një kam fukur. Babo. Qfar komendë dhe një herë këtë mu? Kënë kell pa tekst për herë të parë. Jo, gjithmonë kënë pa tekst për si. Okay, big fan. Gjithmonë kënë pa tekst për si. Okay, big fan.